Bravo dhe Ana, falenderit, rrasa u fatë dhe Ana, shtifoz e Tiranës. Shtot kymore, ka shumë tifozëria korçare, ti e ka qenë pa edukat? Ka shumë 4 herë me i qetsu, dhe Ani, nga Ana vetë. Ta thot vetë. Si ishte, me një fjalë, pse përcaktoj, me vërtet? Ka qenë një ndeshje, si ta them, e zjarrt nga dyja tifozërit. Po? Tifozat e Koçës dijen që ku luajnë kundra Partizanit, kundra Tiranën, duan të tregojnë një qik atë pështetjen për ekipin edhe besoj që e te kaluan pak dije, po që për të punë e tifozat. Për mendimin tënd, kaloj jashtë kuadrit asaj sportives që kevi gjithmonë, që një qik me exageruar apo? Jo, exageruar s'mund t'a them, po... Po, shiko pamje, Dan, shiko pamje tani, në qoftë se flas për në fush, nuk e di çka ka ndodhur. Në fush ju jeni model më po. Nuk e di çka ka ndodhur. Ajo është tribunave. Po flasim për në tribunën VIP këtu, ha, se s'po flasim për në tribunën VIP, them drejtë nuk e di çka ka ndodhur. Në fush jo, janë model në fush. Ne tani mos ta akuzojmë Dan. Jo, në fush janë model. Do të thënë ne qoftë s'ka të bëjmë me fushën, është rregull çuni. Sa i s'pa përgjësi për tribunën. Jo, po. Edhe këtë herë jemi duke parë ne se as ne s'po dëgjojmë se çfarë po ndodh. Po them për pjesën e tifozëve nga ana, kurse këtu në tribunë nuk e di çka ka ndodhur, them. Do të thënë diçka e lokalizuar ke tribuna VIP. Jo. Para ndeshjes, se Dani nuk e di fatikisht, Dani ishte me për të luajtur futboll, nuk është për të parë çka ndodh në tribunë. Patjetër. Tifozët e Partizanit, Guerilcat, gjithmonë përpara është një grup tifozë 2-3 veta që çojnë shallat, koreografin stadium. Po. Te sektori ku janë tifozët mik. Po. Dikush nga stjuarta, nga policeta, dikush merr në stadiumin të Korçës, lajmëron tifozët e Korçës, ata ikin vjedhin gjithë materialet tona, dhe unë thash, hajmë tash le të mbulohen, mase kanë ftohtë të mbështillen me shallat. I morën i dogjën manush. I dogjë? Po. Se Dani nuk e di këtë gjë. Sa po ndodh nga ana tjetër. Përveç se gurë që kanë hudhur në stadium. Tani e di. Tani ka një histori këtu Partizani. Historia e Skënderbeut Partizani ka vite. Lutem, po, është agravuar. Madje kur është përjashtuar Skënderbeu që është dënuar nga UEFA, Skënderbeu akuzonte atëre drejtuesit e Partizanit, një ish drejtor që ka qenë, që e kemi pasur në studio, që ja kanë bërë ata emailin që kanë dërguar deri këtu shkonte, dhe kjo është agravuar dhe Osmanin, për Osmanin. Jo Osmanin, ka qenë një drejtor tjetër, drejtori i Partizanit. Po kush ka qenë, mos e s'na kujtoj, na kujtoj, nëse është sekret. Po jo, tani që mos t'ia përmendim emrin se duket se ja përmendim po desh, e ke Prodani. A, po mi më thua, shë nëzika? Deri aty shkoni, sa, në e ka berë drejtori këto e ato historira shqipe. A, inatet lidhura me këtë historin? Dhe inatet janë të lidhura dhe kanë vite që shkojnë, edhe se Skënderbeu nuk bën kështu me Tiranën, apo me një ekip tjetër, me Partizanin. Skënderbeu duke sikur është model në gjithë aspektet, do na bita. Në fakt si vjet e ka prishur se edhe një ndeshje para dy jave, po ka pasur, edhe me Dinamo ka pasur të tilla situata. Në tribunë. Çfarë ndodhi këtu me Olsin, drejtorin e Partizanit që quhen këmb? Po po. Çfarë ndodhi në tribunë fikse? Po ta hapësh zërin këtu, pastaj sharjet janë në kor dhe janë shumë të rënda, ëh. Shanin që shanin tifozët. Manush kanë shank 90 minuta pa pushim, ose edhe para ndeshjes. Në tribunën VIP kjo vetëm? Të gjitha stadiumin shanin. Të gjitha stadiumin. Dhe po të them, nuk ja ka fajin Partizani nëse do të zhdonuar Skënderbeu. Nuk ka faj Deani, do vjen shumë keq që ta bëjmë për faj Partizanit. Manush, nëse më vonë para 5-6 vitesh. Ja, pa kemi ca kore që mundohemi t'i vaj sa mundemi. Kur bë peticioni kundra UEFA-s për Skënderbeun, po? Ka qenë i pari drejtori Olsi Rama, kam qenë me Olsi, nuk ka ju, kemi firmosur peticionin kundra dënimit Skënderbeut. Dhe nuk mund si të Korçë kështu. Unë nuk po njoh më Korçën. Kam shumë miq në Korçë, më merresh një telefon dje dhe i vinte turp, sa më ndon stadium thoshte. Nuk janë korçarët ato. Unë them janë të organizuar, të orkestruar manush. Ja kush? Ta gjen ata vet. Unë di nga janë. Se shikoj, edhe presidenti Skënderbeut shkon për të qetësuar, ata mund të jenë 2-3 tifoz që janë futur aty. Nuk janë 2-3, kanë udh ujë, kanë udh gjithë sendet. Pra, tani na e sqaroni mirë në kuptimin se tani janë ndjeki një publik i gjerë. Të themi që gjithë stadiumi në kor dhe themi janë 2-3 tifoz, na e qartësoje më shumë. E shoh ato dy vajzat? Po. E shoh ajo që mua ato vajzat, janë tre vajza. E shoh ka shumë shumë. Ai ato janë vajzat e Mirit. Miri është drejtuesi i konflikteve në Federatën Shqiptare të Futbollit. Ato janë vajzat e Mirit. Po. I gjithë me shishën kokë, ka shishën atë për vajzat. Ai i kanë goditur tifozët e Skënderbeut. Tifozët janë gjithë me shishën apo çan vajzat. Kjo ka ndodhur fakt në tribunën e rënd, është kjo që quhet me shishën. Po sepse tribuna VIP nuk është vetëm kjo, më ka dhe majtas djathtas. Patjetër, është pak më e gjerë. Ne ke VIP se. Po pra. Kudo ku ka lumë neve jemi kundër atij. Sharje në kor në stadium ka gjithandej, ëh, po këto që të kapen edhe me duar këtu, se këtu janë sharë dhe janë kapur edhe me duar. Dhe nuk ka lidhje kjo me fushën, sepse ndeshja ishte shumë korrekte. Po kjo ndodhi edhe me Partizanin e Korçës. Po ndodhi edhe me Dinamon kjo para në mesjavë. Që patën përsëri me presidentin e Dinamos. Atëre kishin atë rast të penaltis, kurse këtu s'kishin as, po në fakt penaltin e mori Skënderbeu këtë javë me Partizanin. E than radio kjo. Çfarë thash? Po si e gjetë ti? Jo, po penaltia ishte saktë. Do zotat. Jo, nuk ishte saktë penaltia. Bollet ashtë i korrekt.
Sa keni rregulluar, bëni rregulluar. Fare nuk është saktë. Larksia është e pastër se ka kapur me dorë. Keni thonë vepa, larksia e dorës, sa është larksia e dorës me? Po pra po, bie largësia e dorës bie sepse dora është në pozicion jo natyral, është e hapur. Kaq mbaron. Atëre. Ti hapi çik lajmet e Monday Soccerit? Por, por Manu ka dhënë gjë. Par dije, Luti Kuksi me Erzenin, në Kukës, i delegati ndeshjes, do pre u ndeshjes. Do vim, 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 vjen shumë keq për Bujarin, delegati ndeshjes, po duke qenë se delegati ndeshjes Bujari, Prejgja, se kam respekt. Bujar Prejgja. Bujar Prejgja. Nga që e ndriti me ndeshjen flamurtarin, Juan Kua Gjiv Vlora, e që me ngritin dhe tyre, Salon Korç. Ja, kështu bëhet me federatën tonë. Notat me njerëzit. E ti pret njerëz në stadium. Pse çap? Ezë, tani je një anësh në këtë gjë. Bujari do të pritë ndeshjen. Të nxitet ti foton nga stadiumi e do lutë ndeshja Jemin. Këto do të bënte Bujari. Pse krahasohet rasti Skënderbeut me të Kuksit? Po pse pse krahasohet? Po sigurisht. Çe këtu nuk u ditën stewardët me gur. Po aty u futën tifozët në fushë. Po tu janë të me gur stewardët më. Po litan të me gur. U ndalua dhe pastaj mbaroi ndeshja kaq. Monday Soccer, Tirana, Gabriela dhe Diana Gjoka ngec 1-1 me Laç. Po mirë, paktën nga vendi 5 kalon vend 4. Një lajm i keq për Tiranën tuaj. Po si do shkojë kjo Tirana me Diana? Ju tifozët e Tiranës jeni burg shumë agresiv të pyetur. Në fakt Manush unë vëre që kampionati e ka humbur pak ritmin, kjo edhe për shkak të formulës. Po. Se kanë një formulë të veçantë? Po kjo që ka Final Four i kam. Ka mendim ndryshe për formën e Dianës. Ha? Ati, mos po qesh me Tanin kjo. O Tano, çe vërë tifozë të Tiranës direkt. Ore mos i bëma ti gocave kësaj kokë. Gjithë ato llasiçet manush. Po ta sonë vetë ta kontë fsojnë ta çfarë ka për të kupat e Europës. Për çfarë duan Final Four, për çfarë duan? Dgjoj, për gjithë Dani se ta do të bëj tifozët Korçës, ka shanse? Jo, jo, nuk ka shanse. Nuk mbëri as Tani tifozët Partizanit dhe Dani besoj jo. Me tani tani mund t'i thuash jo një çuni korçar që flet në këtë mënyrë. Jo, nuk po i them jo çunit, Manushën, po i them jo për të bërë tif. Po patjetër. Atëherë bëj një serenatik me të voçë. Një fjali, një fjali. Një fjali, atë do rrokit e publiku. Një fjali. Lepitk. Atë për ta zonotizuar. Oksin, ja përkëndi që është? Ja vash. Shameti e di, ka orë Shameti, ka një korç, e ka pësu Shameti këto, i ka qenë korë Shameti këtë nërë? Apo e shëtë me Shameti. Pse apo? Aja shëtë ka ndrosë. Apo e shëtë. Qa ishte lepitka? Shapka. Shapka. Base do jetë frumëzu nga takat. Po është në kuptimin. Po është gjuhë që nuk flitet më, e flasin të moshuarit më shumë. Jo, po kur thua lepitka është me dashuri, është një gjë këshu? Si, ajo shapë është. Me mbytë e qurit. O, Gabriele, së të i thua, shpëtë një fjallë për Gabriele për qenga. Shumë e këshumë apë, me lepit, me lepit, me lepit, me lepit, me lepit, me lepit. Gabriele, shime si, shime si, thua. Pezhishkë. Qa tha? Pezhishkë. Janë disa fjallë që nuk më thashtë e nuk. Pezhishkë. Kaj malë kërë. Kja është e përgjohës. Kur të lëshë futbolin të i keni plan? Jo, se kam. Gjulio Merin të dhe në curit dhe duha kuqë dhe javë. Për qenga shumë.